Pak ditë më parë në garat e zhvilluar në Elbasan, vllaznia e Atletikës mori 3 titull kampion për moshe dhe vogla. Kështu, ekipi i vajzave ka marrë 2 trofe, pikërisht titull kampion për 13 dhe 16 vjeçaret, ndërsa ekipi i djemve është shpallur kampion me 16 vjeçarët. Por sukseset e atletëve shkodran nuk do të ndalen këtu. Kryetrajneri Albert Marshi, në një prononcim për televizionin Rozafa, shprehet se vllaznia do të synojë titullin kampion edhe me 18 vjeçarët në garat që do zhvillohen këtë premte e më pas edhe trofe të tjera. Një besim që sipas tij vjen nga puna sistematike që bën çdo ditë në stërvitje trajnerë dhe sportistë të Shkodran. Sipas kalendarit që ka sjell Federata Atletikës, do të zhvillohet kampionati kombëtar U18, ku aty kemi synime të qarta për të shpallur kampion dhe për të përsërit suksesin e viteve të kaluara. Po ashtu do të kemi edhe në vijim me datën 24 prill kampionati Kupën e Republikës së Shqipërisë, ku aty kemi synimet tona si gjithmonë. Dhe pastaj do të jenë aktivitetet rrallës në muajin maj që do të kulmojnë me kampionatin kombëtar të rriturve, ku shpresojmë që të përsërisim suksesin e 12 viteve rrallësi dhe të marrim edhe titullin e 13. Kjo bazohet në punën e të gjithë trajnerëve, si Dorian Tafa, Bruno Rutani, Jetmir Jahaj, ku punohet më së miri dhe me profesionalizëm që me moshat e vogla. Po ashtu edhe ekipet tjera zinxhir U18, U20, ku kemi një përbërje të plotë të ekipeve. Kjo është vazhdimësia dhe ekipet zinxhir të ngritura prej vitesh në ekipin atletikës. Tu bazohet edhe gjithë suksesi edhe për të rriturit. Ndërkohë, prej 3 muajsh, stërvitja atletëve Shkodran është bërë në kushte jo të mira si rregulloi ndërhyrjes që është bërë në pistën e tartanit të stadiumit Loro Briçi. Por kryetrajneri Marshi bën të ditur se brenda pak ditësh pritet që në këtë pistë të vendoset tapet i ri. Disa informacione që un kam pas, mendohet që nga mesi i këtij muaji të fillojë për rekonstruksionin. Atletika në klubin Vllaznia është një nga sportet më të suksesshme dhe me siguri që trofet, të cilat do të fitohen në vijim, do ta pasurojnë edhe më shumë historikun e tij.